Mirëmëngjesi, mirë se rikthyet në program. Jeni duke ndjekur ABC-n e mëngjesit dhe në studio na ka ardhur mysafirja e radhës dhe është një zonjë shumë e veçantë, zonja Mimoza Poçari. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Mjeke për një jetë të tërë, ndërsa kohët e fundit i e dedikuar arës, le të themi, e bër bujke, fermere. Një status që ka publikuar zonja Mimoza ishte që Misrin ka bler, e parë njërë ka bler toka në Petrel, 4 dynym tok, dhe këtë vit, Misri nuk ka gjetur punëtor për Misrin dhe është detyruar që ta kpuz vet, ta kori vet Misrin. Si quhet? Ja, kjo është statusi që kanë nxjerr. Ti ke një karrierë goxha të gjatë në mjekësi, ke qenë kirurge, ke qenë në Gjermani, je rikthyer në Shqipëri dhe je dedikuar komplet bujqësisë. Pse erdhi ky vendim në jetën tënde? Dola në pension. Dhe... Sa në njërë tragike, the, këtë dora në pension. E, për kundra, zhe, thashe lumëtur. E, me ishe lumëtur. Jo, po po dishe, po dishe tragike, zdilja. E, mirë, a, tha, do në jo, jo, do në pension, dhe ëndra ime ka qenë gjithmonë një shtëpi e vogër me kopësht. E dore këtë, shtëpinë e vogër me kopësht. Këtë kam pasë ndër gjithë jetën. Kam bërë një hartim, ku kam qenë gjimnazën, kam dhënë zysha, këshua në zori në tabel të nderi, se ju i du kërë vepër. Një shtëpi e vogër në bustë detit, aty kam prona shumë në busë të detit, por nuk i marim do, kështë që detyrova bleva, se sa jepështë, me thënë, mafja qeveritare, dhe bleva këtë copën e tokës, dhe më bën përshtypje që produktet sot, jo më bën përshtypje, për është një fakt që produktet sot nuk janë produkte normale, për janë të gjitha, së të mos unë nuk ha do të bukën, se sa herë e kam parë që buka nuk ka më shien që kemi pas, dhe unë jam që nostalgjike dua to që kam jetuar njëre në kohë, dhe thashtë të filloj të mbjellë vetë domate, kastraveca, speca, që a janë, dhe me qënë se kisha... I mbjellë për konsum personal, apo i mbjellë... Për personal, personal. Nuk është se i e drejtuar tregu, do më dhënë që i shetë e bëna. Unë jam në fillimet e mija, e pare të punës nuk kam eksperiencë. E dy të punës duat shofë të bëj të... Dhe më bënë për shumë problem është buka. Buka, po të alësh dy ditë në dolap, buka myket. Tashi grur, kishim atere grur, kemi tashi misër, kishim atere misër. Dhe myku që delësh myke zi, myke shiri erët. Dhe thash ta filloj njerë të bëj eksperiencën time dhe mbola misër, grur. Dhe tashi, dhe me thënë, kam janë 7 vjetë që kam blerë këta. Dhe tashi, nuk kemi pas shumë probleme se jo makina, jo këshu, jo ashtu, reguloheshim. Me thënë, nuk kam futë shumë durët, se dhe mundësi ko shumë s'kam patur. Ndësa këtë vit ishte shumë problem, sepse nuk ishte fuqi punëtore dhe një dit ble punova me një mbesën time, me qupën time, pasaj një avu futa vetë, nuk e i kut. Unë kujtoj, kam bo aksion në bushat Shkodrës, gjë më të poshtër se sa të vidje misërin nuk ka pas. Bëhen durët copë, sidomos ne që nuk ja dim teknikën e këto tjerët, dhe me gjithë më ka qenë e vështirë. Dhe ma baj mëndë si kujtim, jo të këndshëm. Dhe ma tani, ti e ke bërë vetë këtë punë, dhe ja ke marrë dorën, dhe ma. O, sa i hapi që ka to majnë e misit, ja. Ky është produktit, me thënë, ky është i vogël, po kishe kalimë të mdhej. Me thënë, e hapi që i këshu, e kap tu trak. A, e kap nga maja. E kap nga maja. Në fillim i hoqëm të gjithë të zhveshur, nuk e di ka një që kam dhënë produktin, në kikë putëm të veshur në fillim, se nuk dinim. A do t'i zhveshësh? Pastaj i zhvesh në vënd, hapën që këtu edhe ky është tharë, është gati tharë. Tamam, tamam, nuk është tharë, se kër e bën këshu, kërceta i kër është i tharë. Kjo jo, është akoma e njëmë. Kjo është ka akoma. Kjo është për të pjegur, për të zirë. Kjo është për të bërë mjellë. Për të bërë mjellë. Dhe unë doja, më thënë isha kërështare. Si është procesi për të bërë mjellë? Këtë pasaj duhet të gjveshësh nga kokrat? Ta shi, kjo që është këshu, i këputet vetëm maja dhe kalon në makinë. A ka një makinë për të kokrat? Po, dhe marrë është kokrat. Dhe më koçani... Basit të thahet, gjithmonë basit të thahet. Basit të thahet... Ta shi, kësha kalon ke myku, pse e bëra këtë gjë? Thash, do ndjek vetë procesin të shikoj ku që donë puna. E ku që donë dhe puna? Puna që donë ke... Puna e papaguar e fshatarit. Më thënë, ne të gjithë jemi abuzus me fshatarin. Sepse unë po e shikoj se qëfar pune bëhet për të nxjerë bukën e gojës, që shumica e qytetarve e marrin e hedhin poshtë, sepse thahet
Që ka thënë, nuk që ka shumë injon. Jo, është thar. Të provo. Jo, nuk ka kafshon dot. Nuk ka kafshon. Vetëm ta zihesh tash. Vetëm ta zihesh. Tash për të ngrënë vetëm tash ka mbaruar koha. Tani ti e fut me gjithë koçan në makinë, koçani veç me kokrat veç. Ma hoqja atë që desha të thosha. Ata hoqja. Po nuk duroj dot. Ose jam bujkesh. Un po bëhem bujkesh. Tash. Kjo do merre, do hiqet kokra-kokra, do çohet në makinë në fabrikë të bëhet miell. Dhe pastaj do përdoret si miell. Gjithsesi nga ju po filloni dhe po e mësoni sepse meqense profesioni juaj është mjek dhe nuk i dinit se si bëhet kjo procedurë. Ju thatë që evidentuat mykun dhe doni të dinit nga dilte kjo myk. Dhe nga ishte kjo gjë? Dhe çfarë evidentuat? Atëre ka shumë procese. Procesi i parë. Do mendojmë që ky misër që do bëhet miell, do ham bukën neve. Shitet me një çmim shumë të lirë. Dhe unë pyes shatarët që kam të qartë, se nga ata mësoj se nuk kam iden, dhe shikoj që ata njerëz mundohen ka dëmbela, sepse i kanë hequr vizë, sepse normal. Punosh gjithë jetën për bukën e gojës, mos shofësh njerë dritën të bësh dëmbel. Dhe thush, hajtë ma. Këta që kam të qartë, janë vërtet çuna punëtor. 50 ca vjeç, çuna s'ka më, se përdora fjalën çuna, çuna s'ka më. Tani janë vetëm çati çunat që ka i ka me Benca, me Mercedesa, domethënë që brenden si bosa. Aty ka ca mosh. Mosha e mesme. Me mesme që punon, jo të gjithë, ca ja fusin me rakica, ja fusin punojnë shumë, këtë që kam unë komshi punon shumë. Edhe shikoj domethënë që ata kanë punuar të rjetën burë e grua dhe gjithë puna që bëjnë, ata i them si del në fund të vitit, duhet me fut dorën në xhep, thot me pagu. Po i thashun, s'mund futesh gjithmonë dorën në xhep sepse ti nuk të pjell xhepi. Po mirë, tha ja, tha dal, tha aty, po ndihmojnë çik fëmijët që kam jashtë, po kështu domethënë, bujësia është një punë e lodhshme që nuk paguhet. Atëherë, një punë që nuk paguhet, çfarë do bëj ai? Ai do abuzoj. Dhe ku do abuzoj? Abuzimi i parë, pse na del me ashtu? Në qoftë se ky është një koçan që do shkoj dhe do bëhet miell, ky tjetri është një koçan që është smur. Dakord? Po. Dhe normalisht duhet hidhet. Okay. Po, po hodha këtë, më ulet akoma rendimenti. Po. Atëre do futet dhe ky. Tjetra, nëse i bën makina, nëse e bën me dorë, unë e shikoj të që është i smur dhe e heq. Nëse i bën makina, makina i merr mbar. Dhe misri kishte disa smundje. Më thon, atëre produkt që mora kishte 3-4 prekje. Se unë mundova t'i bëj gjitha kështu, prandaj bëra që mos bëj më homo gjëra, po të bëj bio. Ti duhet ta bëje në mënyrën sa më të ndershme, se po e bëje për veten tënde. Jo vetëm të ndershme, po edhe fara që mora, është fara rozafa që është e vjetër, nuk ke marr farën e se do shihen e vjetër. Se nuk dua më gjën. Po pram. Dhe domethënë, atëherë fillon abuzimi në këtë drejtim, dhe kur i merr makina i merr të gjitha dhe kur ti çosh, kur ti bluash, nuk ka seleksionim aty. Tashi, unë do bëjë seleksionim me dorë, këtë do të heqë dhe këtë do të mbaj. Mbase fabrika ka detektore, këshu e ashtu, po unë edhe bluar do të bëjë vetë me makinë, sepse ajo fabrikë, makina që ka bluar, ka futë edhe ato mykrat e vetë, se vajë si është pastruar. Dhe me thënë, i gjithë procesi, i gjithë procesi, magazinimi, tharja shumë e rëndësishme. Më kujtohet, kam lirë një bukë misri ke duke ke liqeni, ku isha i palati flamur këshu, është një dyqan bio aty. Po. Edhe thash do blej bio këtu. Mbas dy ditësh që kisha lënë bukën në dollap, se kisha ikur, kam gjetur atë miellin e zi. Vajtaj ashtu. Edhe i thash, zotri, i thashon, vi këtu dhe blej dy fishin. Pse buka është me, jo po unë këshu, jo unë ashtu, po është problem magazinimi. Okej, ku është problem magazinimi? Ta shi, kam marrë këto, në zorët ato juve që kam që që është gjithë produkti i misrit? Po, i shqetër. Më thonë, aty ku është gjithë produkti i misrit, aty duhet ndruar gjithmonaj. Shkon edhe ndroj, duhet të ketë ajer, diel, duhet tharë të mamë, dhe në basit tharë të mamë, duhet të bluhet. Më thonë, kudo, ka abuzime. Dhe pse ka abuzime? Sepse neve, qytetarët e sotëm, japim gjithë parat për qefe, japim për kanabis, se këtu e kisha gjithë atë, ke gjithë i natë me filloj me këtë të qeverisë që duan të bëjnë prap të amnestin fiskale. Amnestin fiskale, pa më duke se o që ndorë të ashi. Jo. Nuk ka në gjithë. E po mira, të e duhet dalim gjithë në rrugë, se na mytën hajdutët, na mytën kriminellët. Të ashi, a i që punonin ndershëm, unë kam punuar me ndershëmëri gjithë jetën,
nuk kam një shpimbi kok. Ai që abuzon, ai... ai... Jo, për ka dhe diçka, ju keni parë botën me sy, por në produktet e drithrit, në gjithë botën, ky është produkt që del me humbje. Është e vërtet ajo që thot fshatari. Prandaj kompensohet nga qeveria. Ka projekte... Qeveria kompenson? Po, duhet... Po shko me re një ashtu aty. Sa të kërkojnë? Po flasë për këtë qeveri, flasë për qeverit në Europë që e kompensohet. Dhe më thënë, ty të paguan. Ty të paguan qeveria në qofë se ti vendosë në bjedhësh në drithë. Kuptohet, ata kanë kriteret e tyre, kushtet e tyre, e tjera, sepse ky është një produkt i cili ka është shumë delikat, nuk është aq i thjeshtë dhe rendimentet nuk janë aq të larta. Në qoftë se do ndjekësh po ta hedhësh produktin poshtë, ta marrësh bukën e misrit edhe do kërkosh gjithmonë më shumë. Haj çik më pak o zotri. Le të prodhohet më pak, po të prodhohet sakt. Ne jemi bërë tafmaqar, ne kemi barkun kaq duke fut. Shiko sa prodhim hidhet poshtë. Unë përgjithësia vetëm bukë misri, në fakt. Bë shumë një që a bukë misri, se o më gjithë nuk ka futë në barkë sot. Unë sa ha grurin ndjek së maku, nuk e ha do të grurin, unë ha të rëshërë në thekërën misrin. Edhe këto i mbjetë vetë, i bënë vetë? Po dalë të ashtë se kam fillu. Ja, përsa ke fillu. Mirë. Doktoresha, unë duhet të pysin, fakt, si ka mundësi që të investosh në profesionin të në për vite e më radhë dhe të kthesh sytë nga vëndi jotë, nga vendindja jotë, nga Shqipëria, të bësh aty investimin të në dhe jetën që ti kishë ndërruar që dhe ka i hartimi në shkollë. A ishte kjo një loj ndre realizuar ose rikëthim në ko? Ishte kjo që ti kishë menduar edhe kur bëhe profesionin si mjekë në Gjermani? Ta shi, kjo është histori jetër, nuk mund të apërmledh me dy fjalë. Unë nuk i ka se i ka nga qefi, i ka e detyruar nga politika, se më zbuan. Aty ku ndëjta nuk ndjeva një ditë në shpintime, sepse këshu jam, rënjët i kam këtu, aty duke vetja si një lule putur e futur në vazo. Nuk kam që nasë një materialiste që të ndjek, pastaj më mbajtën vitet se uritën tre fmi, ta shi që uritën gjithë, ta shi dole në pension i rëta me vrapë. Plus e kam vite që ndjek të punë e pronave, që na bëjnë masakër. Dhe thënë, kush e ka emrin pronar dhe meret me këthimin e pronave në Shqipëri, ka bërë harakiri me jetën e vetë. Sepse janë të gjithë këta që mbjellin kanabisin, që bëjnë prostitucionin, që hynë me miliarda lek në Shqipëri, që paguan një kush nuk shitet sot për lek, edhe shqiptari që ka bërë të historikisht, paguan para i, blenë tokën time, falsifikon dokumentat, paguan këtë, paguan atë, dhe unë pronari, kemi 30 vjetë si familje, që merim me këthim në pronave, dhe gjyshi im që ka qënë njëri që i këndon Vlora, vdiqë baba i Fukaras, s'ka marrë nga 600 hektarë që kemi në Vlora, s'ke i marrë asgjë. Në thejmë një fis për 20 vjetë ashtashi, se gjithë brezi jonë, brezi pari i gjëgjëlarve mbaroje dhe... Me shfar jeton një tani, doktoresha, me ato që keni punuar në Gjermani, se duke qënë se tani nuk jeni, nuk prodhoni ose nuk mbilni për një prodhim të madhë për të ashitur si produkt, për shumëll misrin ose produktet e tjera. Për momentin, ju mereni vetëm me pjesën e bujqësisë dhe mjaftojeni me ajshë, apo? Po kam një pension edhe kaqë. Edhe me pensionin tue? Shpinë Shqipëri s'ka. Pse, ke marrë vetëm tokën, nuk e ke bërë atë shpinë e vogël që i ke shkujtë të hartimit? Jo, s'kam lek për atë. Nuk e ke? Po kuri? Ke mami, ke babi. Mas më thuj e i të mami. Të vetohë. Serëzisht e ke? Se duha shpinë ma unë, e kam në Gjermani. Jo, dakord, dakord. Më thonë, kur vikë tu kam apartamentin e prindrëve. Ok. Duket vetë edhe si gotë shu, kur i të... Po që vogële. Doktoresha, ju jeni rritur në fshat? Vetë? Jo, me në qytet, në qytet. Në Tiranë kam lindja më rritë. Do me thënë e keni... Po, kam dashuruar na imin që thoshte, mëndje merë fusha dhe malet larg nga qyteti dhe kam ikë gjithë mërë qyteti. E kisha menin ke bari, ke lullet, ke zojtë. Po, si ka mundësi ta kesh mëndje ka i të lidur me natyren dhe studiosh mjekësia, dhe mund? Pa, aty nga qoj shteti. A, aty të qoj shteti. Kush ishte me dhita e qorin mjekësia, tëre. A, ti ke qenë me nëzënë sa absolut. E, po, kam qenë sa si. Se shoqis nuk e ke punut mirë me komunistët. Me komunistët? Me gjithë qeveritarët. Se ke mirë. Se këtë 7501-in ti e di që nuk e kanë bërë vetëm komunistët. Edhe këta të sot në qirin e plasin... 7501-in, Saliu ishte sekretari partisë spitalit, ku unë punoja. A, ti punoja. Unë kam qenë kirurgën spitalit nëmër 2. E kishim sekretar partije. Një ditë të bukur, ishte shumë i devotëshëm për partinë. Okej. Si sekretar partije. Po, në rejdu.
Edhe një ditë për dite, na doli, bëri një artikull dhe u bë demokrat. Në këtë kohë që u bë Saliu demokrat, unë isha internuar nga partia e punës në internim për si organizatore e demonstratës heshtur të janarit 90. A, a pse ke qenë një nga organizatorët? A shumë a dhanë, që më dënuan. Te kjo demonstratë që u bë te Shehi Skënderbej? Nuk u bë asnjëherë. Atë natë që ashtu unë arrestova. A të arrestuan ty? Pa. Dhe pastaj të... E pastaj më dënuan, më çuan në tapizë të Tiranës, okay. Në internim. Ok, dhe pas tapizës që ndodhi pastaj? Pas tapizës pastaj unë bëm të demonstratat e vjetorit. Po, ok, ndryshoj sistemi. Ndryshoj sistemi, edhe fola mbledhjen e parën të intelektualve në Pallat Kulturës, i tha Sali Berisha, ti nuk mund t'ish demokrat, se je komunisti me tesër këtu. Ja the? Po. Po i që the? Ka dëshmimtar, janë 300 intelektual. E më tha, zërja Buçare, tha, e lutu të largosh nga Partia Demokratike për ide radikale. A, të përzonë? Më përzonë. Unë s'kisha qërë asë njën parti. Me gjithë të përzonë? Pas taj doli ta në shehu në spital, edhe vërim të samledhje, që në përjashtonin, i thashë, orë, nuk jam. Nejse, shkurt mua beti, më dalin tre quna në rrugë, më thonë, je në listën e 150 intelektualit, në listën e zesë, dhe 150 intelektualit do arestohen. Kush dhe arestohen? Komunistët i binin, apo... I bjet... Ta s'kishin arën pushtet, akoma? Jo, s'kishin arën pushtet, do më thonë, këta ishin të etusis, unë kësha qënë etusis, më thonë, isha për demonstratën një vit para. Me thonë të drejtën, isha më shumë nënë se... Normal. Qënje sociale, kësha kalamonin 5 vjeç. Mora kalamanin dhe hika. Hike. Dëmën, futën e kam... Më thonë, kisha këshu, jo sigurim rinde ke dera shpis, jo policia bënd të para shpistime. Okej, të këtë... Më thonë, djali ishte... Ushtronin presion, gjetit kohës, dhe the më mirë, për iki po bëjetën time. Dhe këshu që fill, nga Shqipëria shkove në Gjermani? Nga Shqipëria, oratisa, unë isa për Vjena, aty më kapën, përfundova e fsheur në Gjermani. Okej, dhe pastaj ndërtove një jetë atje, i biqen, qofse ke punu aty, pastaj ke i rifutur dhe studimit, se duhet me... Po, aty një vit e gjysëm punova kujdestare plejsh, laja ato... Normale. Që bënte Gjermani, fashist, nazist, që a ishte aji. Dhe pastaj bëra gjuhën, bëra atët të diplomës. Të mërë, konvalidove dhe diplomën atë? Natyrisht. Pastaj në 94, 95, fillova punë në mjekësi, si mjekë. Po mje më tani, kjo vënd të ta ka siel, jo ngusht, po super ngusht, si këthe e shtu? Si këthe e? E. Ja, t'ja bëj ngusht dhe unë këtyre. Në bas 30 vjetës... Dhe t'i kujton se i kam lërë rahatun, këta ka që vite. Në bas 30 vjetës, gjithë njerëzit që ti përmënde, i kja akoma këtu. Po pastaj? Po së këtyre janë shtu dhe ca tjerë. Po. Dhe nëse, janë dhe këta që si përmënde. Se i popull legen, kemi 30 unë do vazhdoj me slegenave. Edhe ti mbjellë misër. Unë të mbjellë misër. Bukur. Kjo është rezistencë. Shqyqy që s'kam dhe njërë bisturin në dorë, se dali një nga këta, unë jam bëjmë kriminelli. A futë në barkja, unë gjenë kurisë. Shqyqy që jika. Kam përshtypjen që në salë të operacionit këtë zë dhe kështë bo? Thonë që kam qënë shumë e mirë. S'kam asë një komplikacion. Dhe mjekët... Po nuk jam profesore. Nese, do vazhdojsh me këta histori, do vazhdojsh të... Unë do vazhdoj me drejtësin e masakrës që nga kam bërë me pronat. Unë jam shumë e dëmtuar nga shëndeti, nga fiziku, nga sepse është një lodhje 15 vjeçare që bëj. Për hirtë të këture pronat, unë isha me klinikë private në Gjermani, humba gjithë shka, bëra dhe një aksident rrugor të rënd, dhe do vazhdoj diri sa t'japë frymën e fundit kundra caj hajdu të rije, kundra padrejtësie që është bërë pronari. Janë solidarë me ty fëmijët, të mbështesin? Fëmijët ishin solidarë, po të ashtim e kure panë se ku ka të ndisa unë, në që ashtu kanarë, thonë mami nuk është Shqipëria për ne, sa vini me shumë qefë. Dhe ata jetojnë në ndej? Ata jetojnë në ndej. Po ti vetë... Vida të t'ja prishmeni me siguri. A thua? Si duhet dhe Gjermanët. Edhe ata nuk janë bërë Gjerman, janë bërë si e jërba. Si duroj, datë. Ata janë tokë në tyre, ne i kemi shku në shpi, nëmë nuk është se... Jam plotësisht dakord, ata janë në tokë të tyre, dhe unë kam artë në tokën time. Do t'i marrë dhe ata tre kam... Po botë unë zijeta jo, dhe pëse do me nëzijet dhe jetë në kalamar? Pëse më nëzijeta? Po që është jetë? Se me ja duke luftuar gjithë kozë. Po ka më bukës të luftosh?
tie me gjithmendje nga Flora. Kishin edhe parat. Jam boçarun çuna. Boçar. Boçar. Nga Flora boçar. Ja, boçar, domethën gjyshi jot ishte babai fukareve, domethën sepse duhet të qenë bamirës i madh. Ka qenë bamirës i madh. Është industrialist i parë që ka hapur fabrikat e para në Vlorë. Nëse Çerona Volta, un jam un edhe un këtë punë kam bër, duke di është genia ç'a dreqin është, po që po ti nuk e di dorë. Ti dhe politika jeni pa lidhje, dhe me ti nuk e njeh kompromis. Ne duhet si njerëz të zgjohemi dhe të përmbysim sistemin piramidal që ka ndërtuar prej mira vitesh bota, sepse në këtë sistem piramidal, vertikal, çdo njeri që hypon lart do shtypi ata që janë poshtë. Dhe un mendoj Zoti më dhëmë të fuqi dhe jetë që të realizoj një të filloj një ëndër. Organizimi regional që duhet bëj një riu, për shembull, bëjemi neve 20 veta në një vënd të vogël, 100 veta, kemi një interes. Ne nxjerrim një përfaqësues. Se po diskutojmë këta çunat, si mund të bëhet ndryshe. Nuk bëhet nga Edi Rama poshtë. Se Edi Rama është piktor, nuk ka idenë e bujqësisë. Kaca këshilltar që s'kam punu, gjithë ta që e mere në politikë, 20 vjeçarkat, me spiropalra me gjëra. I shkruajt e kësa Ermonela Felaj, që kështë shprehu për amnestin, po mi me zonjë, je prokurore. Ka qënë, nuk është... Po ka qënë, po zanatën e ka prokurore. Ka qënë para reformës në drejtësia, nuk ka qënë gjë. Po pavarësisht, zanatën e ka prokurore, si mund të legalizoj krimin? Si mund të mund kirurgët të vrasë njëri unë? Më thënë, këto janë gjëra që nuk, po jemi këthyre shumë rapsh. Dhe unë luftoj jo për veten time, se veten time këshu e kam realizuar, këshu luftoj për të ardhme, sepse njëri u është qënje sociale që nuk mund, thotë një shoku im për shumë, po, o moza, unë tash i kam fëmit të tregulloj me punë e pas taj dalë kundra qeverisë. Jo, jo, a i fëmi që të dali në punë, në këtë sistem, nuk mund të ketë ardhme, se të shtypa i kanabisit që e ka param në thasë. Unë kam punu tërë jetën dhe nuk kam bler njëherë një makinë të re, gjithmonë makinat përdorme. A i qunaku me mustaqet pa dërsira, më hypën një mëlloj edhe që s'ditja, edhe patentit se ka marë në regull, dhe pasaj që ditim nga vinë të këqijat, të shtypi në rrugë, të ndërtojnë gabim, gjdo gjë e ke të gabuar, gjdo gjë sepse kemi shejtani në barkë. Dhe me shejtani në barkë pa urit ndërgjegja sociale njerëzve, dhe ndërgjegja sociale nuk urit nga me urdhra nga qeveria, do rritë nga unë, nga ty. Unë kërë e shikoj këtë që nuk më bënë, do të hedhë poshtë, sepse e di që po u smura unë nga myku, do smuret edhe ai tjetri, dhe ai tjetri, dhe zdo këtë fuqi punëtore. Se po e lash këtë djalin e ri të shkoj të dergjet burgjeve për kanabis, mua do mungoj po fuqia punëtore në vënd. E qartë, e qartë, me e kuptojnë, ideja shumë e qartë. Ka duhet ta Ermonela për të bërë investime, po mirë më i zonjë, po kush do punoj në këto investime. Si vjet ishe një krizë e madhe në Shqipëri, s'kishte turizmi, dua një, ka maman 84 vjeqe, dua një njëri që ta keti bëj, nuk ka, nuk punon më njërzit për 50 lekë sot. Jo, duan 500 edhe, por ne që u dërgjëm gjithë jetën, kirurgët të rjetë, kam operua me mira shpoj, jetën e mira njërzve, dhe si ipe do të një makinet atil, dhe që s'më duhe, nuk e dua. Po që tendenca e njeriu sot është një luksi jashtëm, që nuk i duhet as njeriu, japim për kanabisin që na helmon me mira, dhe japim për misrin që ku jetojmë, 5 lek. Dhe me thënë, që këtu fillon dhe pa ndërgjegjësuar të gjithë neve, se cili nga ne, pa ndërgjegjësuar për gabimet që po bëjmë në jetë, nuk mund të regulohë, s'ka qeveri që ta regulohë. Doktoreshe, të falenderoj shumë që ishë në studio. Gjë që kuptoj më mirë është, duke folë shumë se të kanë inat politikës, normal është. Ua, është knajsi të kanë inat politikës. Pa tjetër, pa tjetër. Dhe të uroj... Se themë, pas kanë inat, e? Jo, për duke është tre orë larkë, nuk kanë nevojtë marë, për shumë cemë. E di dhe që a mesajë është do në vinë tani, a pa kë pas ke thire, shumë e radhë. Kur dola për këtë vaksinën, për la kundra vaksinës, ishte ky kryetari i emergjensës, edhe se ku shifuti një mesajë që ajo nuk është mjekë, edhe tha, kujdes ta këthrisni në studio, tha, ajo nuk është mjekë, ka njërë që nuk janë mjekë. Skënder Brataj. Skënder Brataj, kam dy diploma, ka një diplomë shqiptare, jam bërë mjekë specialiste në 86 në Shqipëri, kam dhe një në Gjermani që jam bërë mjekë specialiste në 2000-shin.
Do me thënë, kush me ndonjë nuk jam mjeke? Ne të morëm në studio, jo për mjekësin, të morëm për të vetë me një gjë që nuk e diplom, që është agronomia, pra të të morëm. Po që të kitë së shpejti. Falenderojmë shumë. Pra të letë lasim. Falenderojmë shumë. Ok, falenderojmë që me latë në qitë të temë dy fjallë. Ne do bëjmë një shkëputje fare të shkurtë, do të kemi tani Renis Gjokën, dhe pas pak do të kemi i tjetë doktor, më fali, do të kemi doktor Valbonin, do flasim për varicën.